Disa Jo, sërbe. asnjëherë. Jo për Simiqin si sërb. O, koleg. Prandaj politikisht është e papranueshme. A ka kjo formë kushtetuese qysh mu parandalu, shtirë me thonë ma shumë jo se po. Shumë ma shumë se jo. Po, se kushtetuta thot qysh të qysh po thu ti, a rregullorja e kuvendit thot shumica e minoritarëve e propozojnë. Këtu Dëgjoni. bin ndesh me kusht, bin ndesh njëra me Dëgjoni. tjetrën. Po, po. Edhe që të duhet me dhënë zgjidhjen gjykata kushtetuese. Jo, jo, ndëgjo, Po, nuk mendoj Goshi, që që teknikisht problem. Mas pari, Problemi Alben, është politik. Po, pra. Alben, si gjosën krejt për me ne, nuk ka debat. Pajtohesh me mua, domethënë nuk ka Fal. problemi Po. që na po dojnë Simiqit, pse o Ata u sërb, kthyn po flasin në Medvedit ata atje. po debatojmë si vishti Sa po në qitë debat, zoti Gashi sa po është përmbys, janë përmbys tri fakte. Fakti një, i cili o përmbys, për kufizimi i shtetit, neni një, kush din me lexu mirë, shqip, e ka të shkrume edhe e preferoj çdo qytetari dhe qytetare të Republikës Kosovës ta marrë sonte ta lexoj nenin një. Thot, Republika e Kosovës është shtet i pavarur, Mu blloku edhe telefon tash. S'ka lidhje. Unik, e jo unitar. Ajo zoja nuk e kupton çka është unik dhe unitar. Do unik, do më thonë shtet i pandashur. Po pra. Po çato do? Unitar, jo, jo, më fali, ajo tha unitar. Më fali, kthej Çka? tokën. Çka? Unitar Po. është Po, po, të absolutisht dëgjojmë, Kosova po, nuk po. është shtet unitar. Kosova është shtet unik. Po unik. Unik o i pandashur. Po, pra. Ku gjë tjetër thot? Kurse Absolutisht. prevalenca e Është e njëjta gjë. zoti Kushtetutës Kosovës që u jap të drejtat garantume serbëve lokal, pakicave, mos Po, i u përmendni jap, veç serbëve. në fusha të caktuara. Se e, qytetarët të mashtuar nga njerëzit që flasin qështu, Jo, po absolut. dalin edhe flasin në për e, që opozita edhe analistat janë të Serbisë, po paguhen me Serbi, kanë marrë ka 4-5 milion. Që është fatkeqe për këtë shoqëni që ka folë në studio. Që është fatkeqe. E dyta, Merrne ligjin, merrne kushtetutën çka që ndërtohet qeveria, analoge që ndërtohet qeveria, ndërtohet edhe kryesia e kuvendit. Don qeveria ndërtohet me propozimin e një ministri, nëse qeveria i ka ma shumë se 12 ministra, që i ka 12 ministra, thot një ministër, i cili duhet të propozohet nga grupi më i madh që i përfaqëson komunitetet jo shumicë. Analogjikisht me këto zgjidhet në kryetari i kuvendit, i cili zgjidhet në falni gab, se është bo gabim, që është ndo, është shkelje kushtetuese me dy këmbë, zgjidhet në paket. Jo, absolutisht. Por, keno, ata i kanë veç 20 vota. Kush obligohet me ja bo 61? Askush. Shumica. Jo, absolutisht. Në këtë rast, do më me i lonë pa në kryetar. Nuk është problemi, Jo, jo jo. zoti Ajo është Matoshi, e e ki drejtë gabim. kushtetuese. Po Oj, ki oj, zoj, gabim, oj, e zoj. ki e ki një Oj, zoj, si merr vesh këtu? Jo, jo, as Si si merr qeri? për Fali, zotin po mos Matoshi, shivre për në mos zotin shivre vlerësime, Halil. Ky Po mos versioni shivre jo nuk do vlerësime, me thonë që lutem. është i saktë, po Lutem vjen pa, shumë pse keq. tu s'len me fol edhe edhe nuk e Po, Po di. ne jemi duke Jo, të dëgjuar të absolutisht, na gjithë. jemi Po në nuk e debat, din, o zoti. na kundërshtove O edhe zoti ki Ahmeti, gabim, po nuk e Kosova din, është bre, edhe vlla. shtet unik edhe unitar, se nuk nuk e përjashton kjo njëra tjetrën. A ke vetëm një qendër që merr vendime Okej, e që a ban me- a është ban me- politike, që është Po, Shumë parlamenti, të do të thosh rëndësishme. është edhe Po, unik po, edhe po, unitar. Blerim, po. Absolutisht. Hajde Gashi. Hal, shumë e, unë pl- plotësisht pajtona me e, këto shka thot Halili qysh është konstruksioni jonë kushtetues. Po çka problemi këtu në këtë vend? Diçka e pazakonshme do të ndodhë.